Fondacioni Kujdestari i Fëmijëve në bashkëpunim me Fondacionin Besim në çdo hap shpërndau 150 pako ushqimore për fëmijët jetim për festat e fundvitit. Objekti veprimtarisë së fondacionit është të kontribuojë në zgjidhjen e problemeve të jetimëve në aspektin ekonomik, moral dhe shoqëror, si antar të komunitetit lokal, kombëtar dhe më gjerë. Si presidenti Fondacionit Kujdestari i Fëmijëve, desha të falenderoj dhe t'ju them gëzuar festat e fundvitit gjithë fëmijëve jetim kudo ndodhen. Fondacioni Kujdestari i Fëmijëve në bashkëpunim me Fondacionin Besim në çdo hap ju kanë mundësuar këtyre fëmijëve të dashur 150 pako me kuti me ushqime që do ndahen për fëmijët jetim. Dhe ju uroj që fëmijët jetim në 2021-shin t'ju plotësojnë të gjitha dëshirat dhe endrat që kanë ata. Fondacioni jonë do jetë gjithmonë krajush, që t'ju mbështesi dhe t'ju përkraj në çdo moment të jetës tuaj. Kujdestari i fëmijëve me qendër në Pogradec është një lëvizje vullnetare, jo politike dhe jo fitimprurse, edukative e hapur për të gjithë aktorët, pa dallim origjine, race apo besimi fetar. Kjo shoqat bashkëpunon dhe mban lidhje me shoqata analoge brenda vendit, vendet europiane, por edhe më gjerë. Synimi i këtij fondacioni është të ndihmojë të gjithë fëmijët jetim në të gjithë Shqipërinë.